Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Përplasjet mes Eglës dhe Ilnises kanë vazhduar përgjatë gjithë ditës së djeshme dhe konkurentet që ndruan për pak sekonda njëkohësisht në tualet së bashku. Ilnisa ndodhej në tualet ndërsa Egla hyri për të marrë një letër sipas saj. Gazetarja u revoltua ndërkohë që aktoreja tha se thjesht i duaj një letër. Hyrja e dy apo më shumë personave në tualet është e ndaluar, megjithatë asnjëra nga banorët nuk e mbylli derën apo të fikte mikrofonat. Ajo që u vure është se nuk erdhi asnjë zarf i zi ditën e djeshme rreth ngjarjes, madje në faqen zyrtare veprimi duket se është justifikuar, pasi në video është shkruar: Ilnisa në tualet, Egla i hyn brenda por me derë hapur dhe me mikrofonin e ndezur, që nënkupton se nuk vlen për një nominim kok më kok mes të dyjave.